Bismillahirrahmanirrahim Allahu ti takojnë gjitha adhurimet, madhurimet, falenderimet dhe mirnjohet Dërsa për të dërguarin dhe të zedhun e ti Muhammedin sallallahu s.a.s. janë salati dhe selami Të ndërruar shikues duke qenë se ndodhimi në muajin cilin ka zëritur Kur'ani Dhe këtë begatit të madhe që Allahu i madhreshëm ja ka donë njerëzimit Pa dyshem që na e përmend shpesh edhe në Kur'anin fa madh Allah i madhruar thot shëhru Ramazan e lëdhi unzile fihi l-Kur'an, muaj Ramazan është muaj në cilin zbrit e Kur'ane, ndërsa në tjetër vend thot ina anzelnë hofi lejle t'il kadr, ne kemi zbritur atën e natën e kadrit. E, në bazë kësaj i lidhja në mes kësaj kohë me shumë bekime, me shumë begati dhe këti udhëzimi gjithashtu shumë, s'ka ishmërisht të bekuar, kjo lidhja është shumë e ngushtë dhe ne si besimtar këtë bukuri, këtë mirësi, duhet të përpichemi derin maksimum që të përjetojmë dhe ate jo vetëm këto ditë të bekuara, po të përpichemi të përjetojmë në vazhdimësi. Të filojmë tani e pastaj të vazhdojmë qoqrimin ton të mirë filtë edhe shumë cilësorë me Kur'anin, edhe në pjesën e mbetur të ditëve të jetës sonë. Gjithate, e, ajo që një lidhje të kthill me sneve dhe Kur'anit e bën kaq me vler, Një kohësi është edhe paralajmruës për një rëzik i cili eventualisht e, mund të përbalimi me te, një rëzik i cili mund të në kanoset dhe të në kërcnoj. Ndërsa edhe vetë Kurani në ka paralajmruar për atë rëzik, thotë Allahu i madhruar, vë kalër rësullu, ja rabbi inë në kaumit të këdhu, hadhe lë Kurani dhe i dërguar i do të thotë, ose i dërguari ka thanë, o zoti im, njerëzit e mi, populli im, vërtet e braktisën Kur'anin. Kjo është ajeti nëmër 30 i surës El Furkan. Në të vërtet një paralajmërim i këtil, do të duhet të na shkun të fort, do të duhet të nëzit të në neve seriositet, po sa qërisht duke në nëzit që të rishikojmë pozicionimin tonë kërshi Kur'anit, edhe që të ridefinojmë lidhjen ton me Kur'anin, me fjallin e Allahot fuqiplot, se cili prej neve duhet të përshkohet nga frika a thua mos dhe të bëj pjesë edhe unë në ata cilët e kam braktisur Kur'anin. E që në të vërtet nuk është gjë e leht edhe e vogël, nuk është gjë papasoja, nga se Allahu i madhruar me njëherë në ajetin 31 sure. pra të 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 li kulli në bijin aduën minë lë mëgjërimin, o ke fabi rabbi ke hadija u anasira, dhe ne kësisoj se cilit pe i gamber i bëm armiq prej kriminalve, ndërsa zoti ytë është ndihmëtarë dhe u i, i, i zoti dhe i mjaftueshen. Qëfar do në thotë kjo? Një lidhje në mes këtyre dy ajeteve që të citohen njeri pas tjetrit, ndoshta do të nabante të shqetsuar nëse e kemi praktisur Kur'anin mos jemi ne prej atyre, pre atyre cilët janë pozicionuar armiqësisht me pejgamberin, ose me pejgamberat në përgjithësi, mos jemi ne ata cilët është theksuar dukshëm nevoja jonë që Allahu të në ndihmoj e të në udhëzoj edhe njëherë, më base braktisja e Kur'anit është një manifestim, ndoshtë apri manifestime madhore të devijimit dhe të largimit nga rruga e Allahut të madhruar. Si do që tjetë, të gjitha këto paralajmrimet cilat i lexojmë, e i dëgjojmë, e me të cilat përballemi, e që realisht janë fjalë të Allahut të madhruar e që nuk do të duhej në asnjë mënyrë të kemi çësje shpërfillse ose nënçmuese ndaj tyre. Të gjitha këto duhet të e, të na ngacmojnë që të mendojmë edhe më tepër a thua çfarë është kjo braktisje e Kuranit. E që në të vërtetë interpretuesit e Kur'anit kanë thënë se braktisja E, i ka dy manifestime. Ashtë e braktisja totale e Kur'anit. Një njëri i cili e, nuk dëshiran, nuk pranan, që me Kur'anin, me fjallin e Allah të fuqiplot, të ketë qëfardo lidhje. Aj, asë nuk e beson Kur'anin, asë nuk e merë, nuk e trajton si fjallë të Allah të fuqiplot, asë nuk konsideron se kjo fjallë e Allah të ka arë që t'ja ndryqoj ati jetën edhe t'ja reguloj ate, kështu që E, është një shpërfilje e, gjithë përfshirëse e këti lojt njerëzve që realisht janë ata që në terminologjin e vetë Kur'anit edhe në gjuën fetare quhen ose konsiderohen mohues, jo besimtar, jo musliman, quaj si të duash. Fjesht njerëz që qysh në filim nuk kam pranuar që të kënë që fardo lidhje me Kur'anin famë madhë. Dhe këta pa të se nuk janë tema jonë edhe nuk janë në rastin konkret shqetsimi jonë. Ndërsa, ajo pjesa tjetër është pjesa e atyre njerëzve të cilët e kanë bindjen në Kur'anin, e kanë besimin, konsiderojnë se Kur'ani është fjale Allah të fuqë i plotë, konsiderojnë se i ka zbritë Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, që është shpallja e fundit, që ka arë si shpallje për t'i uvzuar njerëzit dhe për t'u andrishuar atyre jetën, me gjitha te krejtë kjo besim edhe kjo konsiderat nuk i ban ata aqtë të lëvizshëm nuk ishtin ata aqë në funksion sa që të ketë edhe diska konkrete në lidhjen e tyre me Kur'anin famë madhë. Pra pikrisht këta janë e pika e interesit tonë në këtë trajtim, nga se janë ata cilët me gjithë besimin që kanë, themi janë musliman që pasdore e kanë lonë Kur'anin, dërsa kjo lonje pasdore e Kur'anit pa dyshim që manifestohet në format të ndryshme braktisja e ledzimit ti që është hapi i parë, për arsye se Kurani është odhëzuës, po për të qenë odhëzuës, për të luaj të rolin e odhëzuësit, ne duhet të dimë se qëfar thotë Kurani. Nuk kemi mundësi të dimë qëfar thotë Kurani nëse nuk e ledzojmë. është braktisja e ledzimit të Kurani, është braktisja e dëgjimit dhe interesimit për të informuar me atë se qka është Kurani, braktisja e përpjekjes për të theluar në, në, në kuptimet e Kurani të famadhë, e e cila pastaj si pasoj e ka edhe braktisjen e të aplikuarit ose të praktikuarit të Kur'anit. Ndërsa një pjesë tjetër gjithashtu e nuk është më pak e rëndësishme gjithsesi, është braktisja e kërkimit të zgjidhje ose shërim për smundjet dhe komplikimet e ndryshme me të cilat përballet njeriu e për të cilat ofron zgjidhje edhe shërim Kur'ani famë. Në të gjitha këto pra, ka pasoja, ndërsa e zgjidhja e të, cilë, e të gjitha këtyre është një këthim i mirëfilt ka Kurani, ka fjale Allah të fuqiplot, e që në këto dit të bekuar atë Ramazanit, pa dyshim se është një mundësi e artë, andaj të shfritëzojmë të gjithë së bashku. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.